Kështu dukej Gjilani ndër vite, por tashmë përveç këtyre fotografive dhe kujtimeve të gjilanazve të vjetër, nuk ka mbetur asgjë nga ajo kohë. Ruajtja e këtyre fotografive dhe ekspozimi i tyre janë shumë të rëndësishme për dokumentimin e të kaluarës së këtij qyteti. Prandaj, Shefqet Mehmet nga Gjilani, oborrin e tij ka vendosur ta shëndrojë në muze, të cilin thot se e ka porosi nga babai i tij. Djalët e babës, amaneti i babës, me rastin e vdekjes, respektojmë shokët e familjes dhe akrabatë e mi, dhe kështu kom fillu dar nga dalë më zgjeruar jetën të umarë për çdo shokët babës diçka. Pavarësisht se në fillim të këtij rrugtimi nuk e kishte për krajen e familjes, ai nuk u ndal. Edhe brenda familjes kum pasi kundërshtar në fillim. Si mi mbajt, si duhet mi pastrue, pa duhet mi rregullue, kërkojnë ato punë, kështu, por më vonë ata janë bërë më dhurus se sa unë. Zotri Shefqeti ka ruajtur gjithçka në këtë muzej të krijuar vetë. Madje disa nga elementet më të çmuara lidhen edhe me jetën e tij personale dhe teksa flet për to, ai nuk përmbahet nga emocionet. Një parsyza jonë këto, të një fëmijët i cili ka qenë smut nga leukemia, kartë kontrolohet, i ka në rasë syzat, ka thënë Agja Shefqet të pëmirun syzat, kur vit tjera erë mi jebë, ndërkoha i ka vdekë. Në mesin e monedave, i brikëve, fotografive, enëve e veglave të ndryshme të punës, të cilat janë të shumta në këtë muze, Shefqeti ka edhe disa eksponate shumë të veçanta. Këto janë në Tirçit edhe kapela e Regjit Berishës, babës në Berishës, heroj të Kosovës. Për ndryshe, ajo është i lindë në vitin 1927, akoma është gjallë. Nëse thamë Tirçit e parë që i ka vesh, a gjoke Regjep këto janë. Veshja turke e Ingjës Bari, për cekje këtë ashtu se familja e personin gjegjes jeton në burs, jonë nindër njostit matë nëjtë modës të diamanteve dhe gurve të qmuar. Këto është një tekst të kërë Gjilanasit jenë shpun gurë në vitin 1912 për Gjilanit, pas hyres të ushtërijës sërbe në Gjilan, pas matërtimve që i kanë përjetue, jenë shpun gurë në Stambol, edhe e kanë këndu një kangë e cila është logo e qytetit. Gjilan, Viran, qyteti do të mbetet. Shefqeti thot se deri në frymën e tij të fundit do të mbroj kujtimet e tij për Gjilanin, siç e quan ai, edhe pse tashmë kanë mbetur vetëm në fotografitë e reliktet, të cilat i ruan me mallëngjim, të rrethuar me mure në oborrin e tij, për t'i mbrojtur nga shirërat dhe e ardhmja.